Prioriteti i Kosovës nuk është antarësimi në Bashkimin Evropian, por përmirësimi i situatës ekonomike, krijimi i vendeve të punës, ngritja e cilësisë së arsimit dhe një shërbim efikas shëndetësor. Një gjë të tillë e tha përfaqësuesi i posaçëm i BE-s në Kosovë, Samuel Zhbogar, sipas të cilit është koha e fundit për institucionet e vendit të bëjnë ndryshime në çështjet e lartë përmendura. Këto komente ai bëri gjatë një diskutimi në kuadër të shkollës dimërore, ku krahas arsimit u diskutuan edhe problemet me të cilat po ballafaqohet Kosova. Zhbogar komentoi edhe për migrimet ilegale, duke thënë se përmirësimi i kushteve jetësore do ta ndalonte një dukuri të tillë. Of course the issue of illegal migration Natyrisht se çështja e migrimit ilegal nuk i ndihmon Kosovës dhe këtu po kthehem në ato se çfarë thash në fillim. Gjersa njerëzit nuk kanë shpresa në Kosovë, do të shohin për një të ardhme jashtë vendit dhe pastaj duhet të ballafaqohemi me migrimin ilegal. Lidhur me këtë problem, Zhbogar tha se institucionet duhet që të merren me trafikantët ilegal, por dhe të krijojnë kushte për jetesë. Ai tha se ky vit për Kosovën do të jetë shumë i ngjeshur, duke përmendur në shkrimin e marrëveshjes për stabilizim asociim, dialogun me Serbinë, si dhe sundimin e ligjit, si tri çështjet kryesore në të cilat institucionet e vendit duhet të përkushtohen. Ndërkaq, ambasadori i Anglisë në Kosovë, Ian Cliff, ka folur për çështjen e integrimit në Bashkimin Evropian, duke thënë se integrimi i shteteve të Ballkanit në BE është një punë e papërfunduar që nga lufta e dytë botërore. Ai tha se Kosova është prioritet i BE-s për shkak të stabilitetit rajonal. Cliff foli edhe për përmirësimin e gjendjes ekonomike, duke thënë se Kosova duhet të punojë më shumë në këtë pikë. We shouldn't kid ourselves, it won't be easy. Nuk duhet ta mashtrojmë veten, sepse kjo nuk do të jetë një gjë e lehtë. Të gjitha shtetet që kanë kaluar në fazën e tranzicionit ekonomik, ku ka pasur më pak vende të reja të punës, para se të rritet sektori publik, ku janë krijuar më shumë vende të punës, nuk e kanë pasur të lehtë. Cliff tha se një gjë e tillë nuk do të jetë e lehtë për Kosovën dhe se rruga për në BE do të jetë e mundimshme. Si gjë të rëndësishme ai ka përmendur edhe reformën në administratën publike. Diplomati britanik tha se me një administratë të tillë Kosova nuk mund të bashkohet BE-s. Edhe Cliff edhe Zhbogar kanë komentuar për çështjen e Trepqes. Të dy kanë qenë të mendimi se likuidimi i saj nuk është një gjë e duhur. Ata kanë thënë se institucionet e vendit duhet të gjejnë një zgjidhje për këtë çështje. Ndërkaq, për arsimin në vend ka diskutuar rektori i Universitetit të Prishtinës, Ramadan Zeinullahu, i cili tha se duke marrë parasysh faktin se kur integrimi evropian është prioritet, edhe Universiteti i Prishtinës është i përkushtuar për këtë fushë. Po, si universitet synojmë të shërbejmë kërkesave për dije, sepse dija është viza që hapë të gjitha rrugët e botës. Prandaj, në këtë rast, dua t'i ftoj studentët që të punojnë, që të bëjnë të ditur, sepse duke qenë të ditur, ata hapin rrugë për lëvizje të papenguar në tërë botën. Rektori u shpreh se në këtë rrugë nuk duhet të ketë më vonesa, pasi që gara për dije sipas tij po bëhet gjithnjë më e vështirë dhe gjithnjë më e nevojshme.